Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrenet. Unë sot jam me gazetarin e njohur Artur Çane. Tulli Çani, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Që gjetë, falenderoj për ftesën. Është bërë një kohë gjatë që ju nuk jeni i pranishëm në ekran. Ka një arsye, jo më kot, domethënë kam ndëtur, jam duke bërë bashkë me një mikun tim tjetër, jam duke bërë një televizion tonë, që pësoj shumë shpejt mbas beharit. Do dalim edhe në transmetim të tjerë. Shpresojmë që të dëgjojmë mirë. Ju uroj suksese, dhe më thonë. Faleminderit, faleminderit. Zdi Çani, fillojmë me pyetjen e parë. Si ju duket atmosfera e fushatës zgjedhore? Kush janë risit krasuar nga fushatët e kaluara? E para, unë nuk do i quaj situatë zgjedhore. Do me thënë, në të gjitha, qëfar mbaj mëndë unë fushata zgjedhore, kjo nuk më ngjan në asë njërë. Do me thënë, duke filluar që nga ato fushatët e kohës partisë punës, do me përpara 90-të që unë mbaj mëndë, dhe të gjitha fushatët e tjera, dhe kur janë kanë qenë me shërët më të mëdha, si fushatë 96, prapë s'ka qenë një si ka. Kjo është një fushatë që nuk e di pse quhet fushatë. Do me thënë, dalin tre palë. Sepse do kemi zgjedhje me datë 25 qershorë. Po, në fushatë, unë të paktën, dhe unë besoj që bëj pjesë ke njerëzit e kualifikuar në këtë pikë, do më dhënë, jo të kualifikuar se jam i menë, që për të kualifikuar se i ndjek. Nga këto që ndjek, nuk kam dëgjuar se që do bëjnë në njeri. Kam dëgjuar se që nuk kam bërë ata tjerë, dhe pse du t'ja japim votat i tjetërit, që njeri thot që do t'mjep një gjitha mu se du t'i ke mund, tjetëri thot këti mos ja jep një bile, po si ja datë këti mos ja jep një asë këti, do më dhënë, nuk është se unë duhet të besoj një gjë që thuhet një program, thuhet një zgjidhje, thuhet një gjë e veçantë, një ku unë të pasqyroj, jo. Do kjo s'ka lidhje me fushatë. S'ka programe, s'ka si po, ne s'kemi gjuar në një deputet të flasin. Ata të gjuar në janë vetëm liderat e partive që shajnë me njën e tjetërin. Dhe sharjet sot kanë fillu dhe ke konflikti që shumë i rëndë. Nga ndodhur një konflikt në nën fizik. Dhe e bukra është që po më kujtonë edhe luftën civile, në thonjë që kuptohet, shukur zotit nuk kemi në dhe për masë, po janë dhe në një person që si që thuhet të pak të nga lajme që lexova me precedent penal, simpatizant i PS-s, ka rahur një gjimnazist i cili ka shprehur që dhe e japi votën e tij LSI-s, po që e ka kushuri, janë një familje. Dhe kjo nuk është gjë e mirë, gjë e keqe. E tensionon pak a shumë? Shumë. Edhe sepse kjo frymë është, do kjo frymë tensioni është, do kjo do një frymë e papar tensioni dhe në Maqedoni që është shumë e frymë e laftashme, nuk doli njerëj përpara të thoshte ora shiko. Po që s'do vitë votat nuk ju dekreton qeverinë. Si ju do deklarata e zotit Meta? Shiko, shumë e fortë, sepse, po jo vetëm zotit me, të gjitha tonet janë marrë për ashtë përsuar, të gjitha tonet janë për të forta. Me da tha që nuk bëjt që ka me mua. A rezikon të shkarkohet? Në dhe? Rezikon të shkarkohet nga dy forës të në dhe? Vaj e si është situatë, rezikon nuk është e kolajshme të shkarkohet një president për i vënd, sepse ka një njollë të madhe nga mbrapa. Ndërko kemi edhe darin e zotit Nano në skenë. Shiko, do më vjen keq që ta them se për nuk do të duhet ta them, po ndonë në zhbosin Nasradin tash. Do më thon se kuptoj dot më. Një njerëz që ik nga politika i u, domun Nano ka dhënë një shembull dinjitos në Shqipëri se si largohet njëri nga politika. Po tash u bë më sa që thon ora, po mos e kam marrë lekët ti që po dela. Do më kupto edhe banalizohet se unë me Ramën. Po të fundit sipas jush. Po pse u takova me Ramën? E ma thoj ti mua pse u takova? I që kohët ku dihëm, pëse të takua pazarë shtrikash? Se pëse të takua? Ure, për pëse të takua rama e bashkë? Mirë, nanus ka se gjotë që është dhe kasës, ka të që. Lafe kohët, thotë që lafe të mira, thotë që lafe të pja. Delë në njënë i thotë që shkohët se këta të kanë që kanë mentë, e ikin metën dhe bëjnë nanë, dhe në përta gjithë kur të intrigash, dhe në një vënd që... Për në themon që nuk ka fushatën, ku është fushatën? Në vënd që diskutojnë qa projektesh, ku është e mira, ku është e keqja njënët, diskutojmë që këta që pasan qenë koalicion që e nga vetëm për të vjetë, kush vjetëm shumë, kush grabisi, kush tjetë të thithi gjakun tjetër, se u shumë që pra të punës për thithi gjakun që ofësëm se kam nga bërë.
Domethënë unë e di që ushqyenca thith në gjakun e keq. Se udhin për mirë, tu ka dalë ushqyenca ka dalë kuptimin e keq të së fjalë, që thith gjakun e mirë. Do të jam kuptim ndoshta përdoret që thith gjakun e mirë. Po s'është ushqyenca. Unë kam një lloj kafshë tjetër mas. Se ushqyenca është të gjakun e keq. Dhe çfarë si ju duken listat e partive politike? Unë nuk e besoj që janë listat partive politike. Asnjëherë. Sigur, është listat e kryetarëve, domethënë, sepse ata i... Shikoj, atëherë më duken si lista kryetarësh. I klientelizëm, i hapur fare. Domethënë, Rama me listën e PS-s përpiqet të konsolidoj rilindjen. Basha, nuk e di si da quaj. Ka një standard tek Basha? Çfarë standardi është ndjekur, domethënë, atë në listë? Se di, nuk e di, duhet të pyet Basha, mua nuk më duket që ka ndonjë standard. Domethënë, të paktën nuk janë ato standarde që janë thënë. Domethënë, ka shumë figura, domethënë, nuk kam ndonjë njofje me zonjën Topalli, po thuaj se fare, po që nuk mendoj që zonja Topalli mund të ishte as lista e PD-s. As se konsumuar më shumë as duhet, as nuk besoj që ka ndonjë punë më të rëndësishme siç tha Basha për ato të rinis që nuk është futur në listë se ka punë më të rëndësishme për të bërë. Punë më të rëndësishme se deputeti për i partiku një, se ditë se qa është. Se i bje që ka kjo rinis pas ka punë më të rëndësishme se kryetari partijës, kryetari partijës që e ka në listë për deputet. Kjo nuk që e ka se pas ka punë të rëndësishme, qa e ka punë të rëndësishme? Se kuptoj, do në ka ca gjurë i si marve, do në edhe mendoj këtoj. Shiko, përsa kohë nuk ka transparentës kur bëjnë gjërë, gjërë bëjnë keqë. Qa është kryetari partijës, më? Është i pari ndër të barabartë, se partija si lidhe vullnetare. Nuk kam, nuk të detyroj njëri me shku në partij. Po dhe si shko, po dhe si nuk shko. Kurse këtu jo, këtu par... nuk shofë. Pastaj ka një gjë që unë mendoj, dhe nga sa kam lexuar të paktën, që një parti që është në opozitë, me jetën e brëndshme të saj si pasqyrohet, çfarë bën brenda do t'rregojë se çfarë do bëjë nesër kur vin pushtet, si do sillet. Kurse këtu është nëse bëhet nga njëra anë më keq nga ana tjetër, nuk e di, sa kuptoj. Nuk e kuptoj se ku po shkojmë. Domethënë në praktikë të kësaj ka dalë partia një nga partitë e vogla të fuqishme, do si na është ngjallur PSD-s në Rinush. Ku ishin? Së kemë pa dhe i ditë kur. Në lë të mdojshë të qitë, thonë që unë do marrë 3 deputet, një shkotë, 2 deputet, një këtu një atje, u bëmë partit. A është e mundur? Shka, nuk e dija është e mundur, në në këpëto, po të themi, ore, shka, nuk ka politikat e, partia lindë bërna momentit, mund zhduke dhe bërna momentit. Nuk më duket që këtu po hecët drejt me kuptimin e vërtet të fjallës së partive, ose se si funksionojnë partit, ose se si duhet jetë një shtetë real. Pra ne, do në duke unisur, nga ne që i popunim një sistem që është pa sistem. Se kuptet, e gjithë kjo që në një ditë që një ditë rokture, do në ditë ku do thyë gjithë gjë. Ato ditë në darë ku bënë bashkë me ramë në bashkë, edhe vendosin kjo jomën që ka mirë, edhe ta ku bënë gjithë gjatë mirë. Unë nuk mendoj që një shtetë hecën shumë. Po që se një shtetë e bëjnë dy veta, atëherë ne që na duhen gjitha deputetët që paguajnë për bërë ligjet? Jo, që këto në këta, 2 ditë një javë, kur e kanë ditë në takimit, 10 ditë një javë, jërën 15 ditë, si ta kenë. Në këtë kontekst, takohen, vendosin që do bëjnë dhe... Ska të paratë në zjedhë, dhe më thëmë besoj pak më parë që deklarove. Po s'ka më fërshet e ku është fërshet e zjedhë, do më kupto... Ore, a e vendosin këta 2 se që do bëjnë? Ore, unë di një rasë shumë ekstremë. Ta dy vendosën në marrëveshje gjithë drejtorët, ky drejtor do iki, ky drejtor do ri, ky do zëvendësohet, ky do zëvendësohet, ky ministër do ri, ky ministër do iki, i bën këto. I firmosën po. Çemë teknike domethënë pak a shumë. Shoqëri teknike kjo, kjo është marrëveshje dy kryetarë, kështu u tham, marrëveshje Rama Basha. S'ka çemë teknike. Bukur, ju bë kjo marrëveshje Rama Basha. Dakor. Tash i tha një njeriu, ti do ikish na punë edhe se për të lëvizur marrëveshje, jo i tha ç'pun kam. Por unë jam e mërë këtu dhe në basë, jam e stasë në punë si civile. Po i orë, po jam marrë vesë dhe këtë. Po njëras konkret, në më thani? Po njëras konkret, po s'ka në si emrë, do në këmëtoj që të në ti rasti, rasti ishë konkret. Se jo, unë jam këtu dhe në basë marrë vesë, si do i kjo. Në basë të status në punë si civile. Jo, orë, po ti jam basë status, po këtu kam marrë vesë, jam marrë vesë. Nuk i kuaj.
Nuk ikë përse ishin do të. Do t'jam të dorejqen. Si t'jam të dorejqen? Si t'jam të dorejqen? Ka hasur edhe ngërsh, do të thonë kjo më marrëveshje. Jo, më kuptoj edhe një emocion, do ti mos e çaj duhet marrëveshjes drejtori OSHE-s. Ëh, çka politike? Lidhje me këtë që ka bërë edhe Habi edhe Zoti Meta që thonë. Çfarë do? Nuk po them nga Zoti Meta, më thonë, po ore ky e potekave, çfarë bota? Ai ja Luizmit për çfarë? Po mos shpërndaj këtë, bën marrëveshje, nuk do shpërndajnë këto pikë, mbaroj. Bllokohet ndarja këtu. Se ke patë një ndarje tokë? Jo. Ka patur një lloj bllokimi. S'kemi parë në një ndonjë. Do Artan Lame, unë e njoh vëgjë dhe kam simpati për të. Për mua ka qenë do më i suksesshëm që ekziston në Shqipëri në këtë rilindje në 4 vjeçar. Do të rri ku më ndesh në të dyja dike kë, po kam ndonjë po po mua kush po pyet. A u më ndesh në të po dike si ja kush. Do kuptoj njeriu nuk ka asnjë motivim për të bërë asnjë gjë, domun si mund të bëhet një shtet kështu. Që ti lufton, punon, bën ca gjëra dhe vjen mbas edhe më në dy kemë ata kohë që ti do të ikësh. Po më më për ç'a? Ç'a kam bërë që do të ikë? Jo do të ikë. Ose do të caktojmë deputetët. Që të caktojmë deputetët? Në basë të punës e në basë kontributëve që kanë dhënë, apo ja? Kjo është një atribut që e për dhe koti zjetorë dhe që i cakton kryetari, për e shumë listë. Po mi më, ne bëmë me marveshje i qeverinë, për bëmë këtës, për bëmë me kontribut kodin, për do në kupto këtë janë gjonë që i caktojmë, i caktojmë kryetari dhe akord, për jo do më dhënë, figura e dytë në Tiranë bëri një deklaratë televizion që unë e mora vesh nga televizioni dhe që jam zgjedhur që kam me dy listës, që kam kandidate për deputete. E dyta në Tiranë, kuptoj se është mbas kryetarit të partisë, është Lulzim Basha i parë e Pampuri e dyta. Bën deklaratë televizore thotë unë e mora vesh televizor që po po çajin këto skandale, kjo është figura e dytë në Tiranë është super politike. Mund të ke ndodhur vërtet apo thjesht është po më një detaj ose ajo ka vënë një që është e marrë dyta që do të zi çfarë thotë. Ka bërë deklaratën media, tha jam. Do të qoftë o ajo ja fut kot dhe që ka. Do të pas pas avui kot të dytën ose mos e që ka bërë këtë bazë. Që mund të jetë shumë mirë. Po do të diskutojmë për sa struktura, për sa vende se kryetari i partisë janë dakord sepse do bëj ekuilibrin ndërmjet opinioneve ndryshme për strukturën. Po kjo nuk do më dhënë një kryetari partijës do bëja dhe të qëtojnë. Ose, pastaj në... Justifikim që erdi ishte dhe kohë e pakët, do më thonë, në dispozicion për të caktuar emrat në listë. Kohë e pakët, dhe? Po përse më që këshim bërë 4 vjeta? Që për 4 vjeta është dhije që kush ka punu në partijë, në si... A nuk vendosë në moment në vojë, kush ka punu në kjo e partijë? E ka fjallën pas marveshës Rama Basha. Mi mirë, po, Rama me Basha ishin kryetar partijës për 4 vjetë, nuk u bon ditë në marveshës. Dhe dishin mirë se si ka ecë partia, kush janë aktivistët, kush ka bënë. Po pse i hoqin të hoqin? Me që se kishe kohë pakëm se su hëtëm për në njën nga ta ta maqin, nga këta që ishin kundër. Si kriterë është përdore dhe qadra, dhe me thënë, si pas deklaratave të kryetarit Partisë Demokratike, Zoti Basha, kush ka qenë aktiv në qadrë, është edhe pjesë e listave. Qadra sa ditë zgjati? 3 muaj. 90 ditë. Do me 90 ditë ka bësh deputetë? Mirë. Ta disa dhe kështë shumë dhe nga qanë. Po si mund të bëhet shumë, për shumë partia ka një rjedhoj, së është parti 90 ditë që... Atër, deri për parë 90 ditës nuk ka egzistu për taja. 90 ditë të fundit u bëhë ajullë. Ja, nuk besoj. Dhe ajo që tha që më parë nuk është vetë në zonja të pallë, pa janë shumë figura, si Zoti Patozi, Zoti Imami, të thënë që janë larguar. Do më ndonë, shiko, unë nuk mund të flasë për Zotin Imamin, se kam shumë njofi me të do të marë që miqësore, po do më për Zotin Patosi mund të flasë fare mirë, për Zotin të palë dhe flasë se një fare. Nuk kam qenë asë, nuk kam që për shëndetje me të po të shifëm rrugë, po nuk kam bërë njërë në intervjiz me të kam qenë. Patosin e kam koleg, e kam pas koleg, se do më ku ka qenë gazetar, dhe ka qenë gazetar i mirë, dhe besoj që ka qenë nga deputetet më dinjitosin për lemë. Nuk ka qenë një deputet që... Këtëm një që se dim se është deputet dhe prapa kam vënd që prap nuk do atë dim që është deputet. Ka qenë njëri që ka dhe mendim, kur ka që mërë dhe mendim. Mos jetë, ku jo? Do më unë nuk jam kryetar partijë dhe nuk mund t'i di gjithë gjërat, po që mendoj që me logikën time, ose kryetarët e partive nuk i kam pas
dëshirën ose mundësinë për ne shpjeguar ne pse e kanë bërë. Se sës në një në ka thonë, në ka sjeruar, që kemi marrë këta, se kanë këto më të mirë se këta. Rrezikon Basha posën e kryetarit partisë? Kjo është një çfarë tjetër pastaj. Kjo është një pyetje shumë interesante. Unë kam dëgjuar shumë veta që thonë që do bëhet një koalicion i madh pastaj PD-ja me PS-n ose PS-ja me PD. Kështu? Atëherë të bëjmë një supozim që po, kjo është gjë e vërtetë. Kështu do jetë. Këto të dyja do bëjmë bashkë. Po bën këto të dyja bashkë, kush do të kryeministë, kryeministë një është, nuk mund të jenë dy. Po që se do bëhet Rama kryeministë, do e ikim bashkë në kryetar partia se ka humbë zgjedhje. Po që se do bëjmë bashkë në kryeministë, do e ikim Rama në kryetar partia se ka humbë zgjedhje. Do më dhënë këta të shqit, diktojnë fatë në njënjë tjetër. Ose me marveshje do kënë zgjidhe në një tjetër, ose një, pa çka se nuk zgjidhe, o të apë me rotacion që. Mund tjetë 2 vjetë njëre, 2 vjetë tjetër, ndoshta. Po, po, i bje që ta e gjithë njërë në fillim, përse të e gjithë tjetër nga mrava, si të apë. Se do në ka i zgjidhe, kush është? E shinit më shumë këtë skenarë që mund të ketë një... Shiko, e para njërë popullë jonë mua më vjenë shumë mirë, që popullë jonë nuk është popullë që të nda meni që t'jep vetëm 2 votat. Në më dhënë, njëre në kohë votoj 99.99, mbi 99.99%. Që që vota për para 90, që i mërë dhe gjithë partia punës, Front Demokratik. Pastaj, mori shumë vota në 92-shin PD-ja, sepse që votë revolta, ku ndërshtua një gjë, që mori 70%. Si që mori shumë PS-ja në 97-në, se që prapë votë revolta. Por që atërë mbrapa s'ka më vota revolta. Të që ka vota që ekuilibri, do të merë shvesh me gjithë, dhe të merë shvesh, nuk do me thënë që të keshë shumë qa. Se aleancët nuk jam rru shumë që. Vërdi regullat që mos ketë të shumë që. Po që se ti do vjedhe unë, po që se ti do përshmirë, do i bëjmë mirë dhe unë. E dëmton lësë i në ke marveshje, Zotë Qani? Shiko, unë kam idend që të dy kanë tentuar për të zhdukur partit e vogla. Doja rrinë që limit? Të shti, që limit pritë të shofim, por unë mendoj një gjë, që ideja është e keqë. Unë nuk jam në Shqipëri që të ketë 597 parti, po që disa parti do të ketë. Sepse ne nuk kemi kulturën amerikane apo angleze që të jetë njëra parti ose tjetër. Jo. Ne në më të mirën tonë kemi i afrohemi me kulturë italianë ose greke. Në më të mirën tonë, flasësëm, edhe atyre kemi largë shumë, po themë në të më të mirën tonë, që duhen koalicione për të mërë. Për mime, që duhet të bënde Andreotti në kone vetë, ose Demokracia Kristiane, që kishte Kraksin, që me, ku di unë, 12% e bëri kryeministrë. Ka ndodhë një gjithë tjilë, faktikisht? Po, është bëri Kraksin, Bettino Kraksin, bëri kryeministrë në Italië. Që duhet bënde? Ase kjo, farë, nuk bënde ase... Nuk jetë si pas modelit Gjerman. Bashkëpunojmë të forës të mdoja. Shiko, pa e kupton të se sa largë jemi në me Gjermanë si mentalitet? Ti mendojnë që këtu në Shqiprinë e kanë në një me mentalitet Gjermanë? Kush është me mentalitet Gjermanë? Rama? Basha? Kush? Meta? Të dy referojnë Merkelit, për të kjo shkurë kurë. Po që punë ka nëta me Merkelin, kur e lidhën, vetëm e jemi një di Merkelin, që të regojnë prada në të regojnë. Por e ne jemi i popull që zdim punojmë si punojnë Gjermanë, ti themi Gjerarë Cicjanë. Që shkjo Merkel, që pun kemi në me Merkel, që nga lidhë, që nga lidhë? Mëri, ne jemi në i popull tjetë, në i popull sanguinë, nuk jemi popull që duhem punojnë, ne jemi popull që duhem fitojnë. Do më dhe përpara ca ditësh, interesohem në një kryetar bashkje. Edhe i dhe mërë, po është një që hapi biznesi duhen ca veta në punë. A, tha, kam unë këtu të registrum, ke zyra punës, tha. 67 veta. Po, tha, nuk duhem punë, duhem lekë. Si, dhe një, jo, për punë, zdoa, si një dhe me punë, dhe donë, vetëm rogë. Ndo dhe vërtetë? Më ka ndojë me vërtetë, nuk për e theme emrin, se s'kam kjef të themë, të të themë atë bashkim, më tha, kam 67 edhe të registru,
Thjesht duan rrogën. Po duan rrogën, ti sigurt që asnjë nga ata s'punon. Muto, ne jemi në këto nivele, nuk jemi në nivelin gjerman. Danes. Danes s'ke nevojë të thuash për punën. Tash këta kanë tentuar, unë mendoj, të dy bashkë që të bëjnë një një eliminim të partive të vogla. E keqja këtyre është që kanë manduar partitë të vogla edhe LSI-n, që nuk besoj që është partia e vogël. Pse? Kanë menduar pse? Shiko, i ke parë një herë këto mbledhje dhe takimet që bën LSI-ja? Ke qenë një herë prezant? Nga media kryesisht i kam ndjekur. Unë kam qenë prezant aty, kam ai. Domethënë ata nuk janë njerëz të mbledhur rastësisht aty, siç unë kam parë në mitinge të tjera. Ata janë njerëz që kanë ardhur aty se duan atë vend ku janë. Po i siguron vende pune LSI-ja i jep pragmatizëm, domethënë. Po, bëm aki po, unë nuk i kam hyrë aty se ç'bëjnë. Po në rastin e marrëveshjes së SPD, ky lloj pragmatizmi bie. Si bie? Që nuk duhet pjesë e pushtetit, domethënë. Po çka të bëjmë me pushtetin, ata janë njerëz zotë. Se si do të bësh ndaj përzesh nga punë këta, thosh, po me cili jam në LSI, po s'ka punë. Atëherë ti nuk je më shtet. Do Rama kur thot që unë nuk dua të fush me militantizmin, prandaj du 71 vota. Ë? Atëherë çfarë do bëj? Do përzesh këta LSI se duke jam militant PS, çka? Po që ndav do i mori? Kush do të thotë? Ka treguar që hapësia nuk vlerësohet ose diçka. Atë pse do japim 71 vota Ilan Ramës, po që se hapësia nuk vlerësohet? Për të futur ai të vetën? Kështu funksionon në Shqipëri. Po mirë, pra, domethënë duam të bëjmë ndryshimin? Po apo jo? Ndryshimi nuk bëhet me bërdam, me thyrje. Nuk bëhet me thyrje. Ndryshimi bëhet gradual, step by step. Duke e bërë aleancën, duke e mbledhur aleancën, duke e vërë kufizime, duke përcaktuar ligje, po nuk bën dot kështu që ne përcaktojmë ligje dhe në një moment caktuar del një marrëveshje edhe bën nul gjitha aktet ligjore. Siç e kemi, ç'do të them, ç'është kjo marrëveshje? Po them edhe një herë, ne Shqipëria është një shtet republikë parlamentare që drejtohet nga ligje, nuk drejtohet nga marrëveshje. Dhe të jenë më të mirë dhe botës, ç'do ka të bëjë marrëveshje? Por ata kanë një drejt përfaqësimi, se cili nga ata përfaqëson një parti. Po, e ç'e pastaj? Ç'o do të thonë kjo? Po ka vënë ndërkombëtar që të merren vesh. Po, ata ndërkombëtar, kanë ndonjë që nga ata ndërkombëtar që në vendin e tyre bën këtë gjë? Si e shpjegoni në thojza nervozizmin e zotit Meta kohët e fundit, domethënë? Ka lidhje me humbin e pozitave? Tashi të bëj një pyetje. Ke parë ndonjë ti që nuk është nervoz? Kush nuk është nervoz? Meta që nga nervoz, do ta shpjegoj, në rregull. Ti më thua do të thua është jashtë normalitetit të tij, domethënë. Si e shpjegon ti qetësinë shumë të madhe të Bashës? Duhet i qetë të Bashë? Të paktën në duke po. Domethënë ashtu si zoti Rama, domethënë. Edhe zoti Rama është i qetë. Dhe do të du 71 vota, mos ja hedhni LSI se unë jam i qetë. Jo, se më duke. Në më dhe kuptoni ju që Rama ka bëjë fushat në vetë të parë, si Berisha në baftë? Ku i keni më deputetet e tjerë, ku ja? I ke partë një mërë televizore? Janë shumë pak aktiv, faktikisht. Si ti emrat, në me thua emrat, ku që janë emrat e deputetet e tjerë? Si ti? Si di ti që merresh me këtë punë, jo më të di. Do është strategji e kësaj fushate që ata mos janë aktiv, vetëm e kanë marrë në rolin kryetarit, domethënë se është Basha me zotin Rama. Po mirë, çfarë strategji është kjo? Më unë cil do votoj? Do votoj Bashën e Ramës apo do votoj deputetët? Unë më cil do votoj? Kush do më përfaqësoj mua? Atëherë ta thash edhe një herë. Ti kthehemi, atëherë ti kthehemi marrëveshjes, ti jeni këta të dy, njëri dhe tjetri, edhe vendosin të dy kot mlidhemi në të tjerë. Do në kupto, ajo më që mua më të shmën, është kjo pjesa këtu, është kjo pjesa kësaj që del një, thuet, do bëjmë vetingun. Dhe në dalin gjyqtarë që është klasa më e korruptuar në Shqipëri. Më gjithë, po politikanë ku janë? Ure, po pësë qenë politikanë e korruptuar, nuk ka gjyqtarë në botë që tjetë do t'i korruptuar.
Vetingun kush? Qa vetingun? Shiko, di një rast të kam të gjuar dje, nuk e kam të verifikuar. Që që nuk thendo të emrat se se kam të verifikuar. Por e di shumë mirë. Kush është rasti? Rasti është ky. Një fëmijë 17 vjeç, 16, 17 vjeç, mbaruar gjimnazin, futet në online dhe punon disa kohë në disa konkurse, merr pjesë dhe fiton të drejtën për të shkuar në Harvard. Don universiteti më prestigjioz i botës. Po. Ose një nga universitetet më prestigjioz i botës, për të qenë relativ. Shkon në ambasadë amerikane për të marrë vizën për të shkuar në Harvard me letrën nga Harvardi që të paraqitet atje dhe i refuzojnë vizën se ky ka djatën e vet gjyqtar që mendohet që është i korruptuar. Jati është gjyqtar sot. Ka një lloj paragjykimi, do të thonë ndaj tyre? Por më fal ta zëm se ky ore kur kanë futur në burg Totò Riina në Itali, çuni vet punon në Milano. Ka më të poshtër, më mafioze, më kriminal se Totò Riina. Jo, s'ka pas asnjë. Po çfarë bën vrasin e çunë? Do më thonë, ne bëm këtë demokraci dhe luftuam në shëmbullin amerikan të demokracisë për të pasur për mos të paguaj birë hallet e djatit. Po jo ti si jep birë të vizën për të shkuar në Amerikë se jati është gjyqtar i korruptuar, po është akoma gjyqtar. Do e kuptoni se çfarë i bëjmë ne këtij fëmijë? Kjo ambasadë amerikane, ky idhull i demokracisë për ne. E vetëm këtë. I është thënë shprehimisht dhe më thënë asë jo pëse? Po. Në hënë këpëton është. Me gjithë të, kjo doa të themë që këtu gjërat pëhecin me frymë. Do më dhe, pse ka dalë gjyqtarët klasa më korruptuarit? Dhe, kush janë më të korruptuarit në Shqipëri që kanë dalë? Janë gjyqtarët, janë doktorët, janë dhe mësusët. Kështë? Pse janë këta më të korruptuarit? Ma thuta? Si pas mendimit tëmë, janë këta më të korruptuar po ministrët? Ndo është e akuzojnë ministrët, dhe më tonë. Ate, shiko të po të vim, se jemi po prapë ke zjedhe, dhe aty të vim. Që do më thënë gjyqtarë? Gjyqtarë do më thënë që ti je për gjykuar një çështje, ku njëra parë do fitoj, njëra do mbasi. Do më thënë ti që më partenës 50% i këtë kundët, që thotë ka marrë lekë dhe asaj pjesës tjetër i që më qenë, ku ti thua mua, se se diun si vjen këto punë. Paragjykohet që fillim. Po, që në fillim ti e paragjykove. A bën gjyqtarët të kështu gjëra sa të dushëm? Pa fund. Po kush bën më shumë? Një gjyqtar e ministër. Të siguroj që bën më shumë ministër. Po ministri se shëf do të zë bën zyrë. Një gjyqtar e kryetar bashkije, të siguroj që kryetar bashkije, po kryetar bashkije të bën zyrë. Ti se gjedhët. Pra është ai pushtetari që... Po, tash ti, doktori, ti të shkosh të doktori dhe merë direkt. Është i dukshëm. Kurse ministri është në zyrë, ka sekseri, ka tjetë, ka tjetë, ka 800 leva, së si gjyqtarë. Që që unë mendoj, jam shumë dakord që në Shqipëri do të ndojë kjo gjë, jemi në një nivel skandalos të gjëra, të të marrë shumë. Por ama, duhet të fillojnë në koka. Se peshku nuk qelbet nga bishti dhe të pavlion, qelbet nga koka. E koka është politika. Udhëçani, për të këthyre sërish tek pritshmërit. Pa. Kush janë pritshmërit tue për rezultate? Shiko, unë mendoj që ka një lidhje shkak pasoj. Në këtë mes. Dhe si pas mendimi tim, lidhje shkak pasoj është kjo. Zgjedhjet jo normale, një fushat jo normale, do sjellë rezultate jo normale. Kush janë këto rezultate jo normale? Do të thonë, unë mendoj që ne do presim ca rezultate surprizë. Nuk do jenë rezultate normale që kjo partisë që i mësuar është e para, kjo është e dyta, kjo është e treta, kjo do marrë fare, kjo do marrë shumë pak, jo. Unë mendoj, që fshej gabuar, që përmbysje rezultate do jenë, nuk e them dot, por me sa kam dëgjuar, rezultatet nuk do jenë linare. Nuk do jenë ato që jemi mësuar ne dëgjojmë për herë. Ju keni ndjekur edhe sondazhet e fundit, si ju duke? Për fatin keq, në Shqipëri sondazhet bëhen në një mënyrë që është jo profesionale.
Domthonë të bësh një sondazh është një nga gjërat më të vështira që mund të realizohet. Ndonjëherë kanë rezultuar edhe të vërteta, domethënë, sepse janë afruar shumë rezultatet real, domethënë. Për shembull, për IPR marketing, domethënë, që është. Shiko, në Shqipëri unë di që gabimet kanë qenë shumë më tepër prezente se sa rezultatet reale. Do në të gjitha zgjedhjet, ne kemi pas për para zgjedhjeve rezultate që kanë qenë, sondajës që kanë qenë, që kanë nuk bëjnë do të rezultate sondajëve me telefon. Sepse e para ti nuk zgjedhë do të popullësinë si që do. E dyta ti nuk zgjedhë do të njerëzit si që do. E do nuk bëjnë do të shpërndarjen si që duhet bërë si pas regullet. Kjo është atmosferën përfaqësuese. Se bëjnë do të mosën përfaqësuese me telefon. Se ti se di ku do të përgjigje në kraudit. Pastaj, unë kam dëgjuar një që në telefon, makinë time, i përgjigje dhe tjetë, që për e pjusë në telefon, që i thosë që për i parti, që unë isha i sigur që a i sishtë me atë parti. Edhe i thashe, për mirë, pëse a thukë të? Për mirë, për pëse duhe a thamë ati unë së që dhe? Pra janë në kundërshtim me ata që mendojnë? Pa janë gjëra që nuk janë ra. Unë të pak në kryu i shofë këtë që bëjmë me telefon, në ka zero seriozitat. Pastaj edhe një tjetër, në basi do ishte më mirë që të ndaloheshin këto publikimet e rezultateve të sondajëve kur janë këshu loj sondajë për para zgjedhje. Ka vënde që e bëjnë këtë gjë. Dëmtojnë rezultatin? Sugestionojnë votusit? Shiko, pse duhet të thënë rezultatit? Kupton, ne kemi një pjesë të elektoratit që është i pavendosur. Dhe kjo pjesë e madhe, nuk është pjesë e vogël. Dhe ndoshta kjo na bën që ne të bllokojmë shumë herë, të japim to për të luajtur me këtë pavendosur. Ora, në qoftë se shqiptarët kanë vendosur të bëjnë një gjë, do ta bëjnë atë 60% e këtyre që votojnë. Domethënë, PS-a nuk është parti që bëhet dot 10%, as 15%. PD-a nuk është parti që bëhet dot 15%, sepse nuk është bërë dot 97. Ju thaë që mund të kemi një surpriza? Surpriza mund të kemi. Po domethënë, nuk mund të mendojmë ne që PD-a do dalë 10%. As pse do dalë 10%. Po kjo do ishte surprizë, sikur ata binin këto nivele, domethënë, sepse në nivele të tilla jo, po nëse humbet në njëra nga këto pozicione që ka pasur, atë është surprizë. Shiko, siç është surprizë nëse LSI-ja do marrë shumë pak vota, siç thon. Surprizë është ajo. Pritet edhe kjo? Mund ndodh? Nuk e di, don kam dëgjuar që thonë që po. Kam dëgjuar sondazhet që nxjerrin me pak përqindje fare. Domethënë, një sondazh që të nxjerrë një nga këto partitë kryesore kaq pak sa që nxjerrin, do mua më vjen për qesh kur e shoh. Do në një sondazh që s'ka nevojë sondazh, nxjerr kokën nga penxhere. Dhe e kupton që domun ajo që thon ata nuk është e vërtetë. Dukur i kthyer sërish tek retorika e sunëve mes kryetarëve të partive, shohim që zoti Meta është i ashpër ndaj Ramës, po pak i moderuar ndaj Bashës, domethënë si interpretoni këtë? Shiko, unë kam vënë re që kufiret ndarës ndërmjet partive nuk janë aq të prera me thikë. Dhe unë nuk jam shumë dakord me këtë që Meta është i moderuar ndaj Bashës. Sepse Metës unë kam dëgjuar që ka thënë që Basha do të sjellë Ramën në pushtet, të ketë Rama të drejtojë, të jetë kryeministri, që të ketë gjitha, kështu që ju të PD-s që doni të votoni Bashën, nuk keni budallënjë që të sjellni Ramën me votat tuaja Ramën pushtet. Dhe kjo nuk më duket që është i dobët ose i but ndaj në sjelljen ndaj Bashës. Do të thotë ta akuzoj Bashën që ti po lufton për të sjellë Ramën pushtet. Para demokratëve, kjo më duket. Po nëse akuzon Bashën, është prerur gjithnjë për pikë të dobët ndaj Zotit Berisha, domethënë. Shiko, Meta me sa kuptoj un ka një pikë të dobët me Zotin Berisha. Don ose më sa le të themi ka një marrëdhënie të mirë me ta, duket. Do me thënë, këte të regojnë takimet dhe dyve në momente shumë decizive të Metës, onë ka pas takime me Berishën, po dhe fakti që Berisha pranon të i bëjt takimet dhe publike, të regojnë që dhe e ka një loj lidhje me Metë. Që që unë mendoj që... Prodhojnë një surpriz kjo në tardën? Mundet, mundet, është një nga surprizet dhe mundshme. Një nga surprizet dhe mundshme. Konkretisht? Shiko, surprizet janë surprizet, nuk janë gjona që unë mund t'i thënë dot konkretisht. Po më të them që mund të jetë një nga surprizat e ardhme, mund të jetë, do të ka njerëz që thonë që mund të bëhet, mund të ketë edhe një rikthim në historitë e vjetra. Si shihni partinë e zotit Blushi, Libra?
Shiko, Blushi po bëhet, po përpiqet të bëj një gjë që e kanë bërë tjerë për para ti. Do me thënë, këtë që Blushi po bëndu duke shkuar për kafenera që takon njerëz dhe ka bërë Steve Message. Shumë për para Blushi. Shkon të ullje dhe të dhe unë jam filani, kandidoj për president. Ke rezultuar suksesum? Po, dhe fitoj. Por ama ishte një që nuk e dinte njëri kush ishte. Kurse Blushi nuk mund ta them dot. Një het. Sigurisht që një het, ka bëma të veta, të mira dhe të këqija. Do më në momentet të caktuar, Blushi nuk ka qenë kaq pozitiv sa që jetë ashtë. Kuptohet që Blushi ka mëkate dhe veta. Ka momentet të caktuar, kur thuhet që Meta ka dashur të rrëzoj Ramën dhe Blushi ka qenë dakord, pasaj Rama i ka thonë, i ka qullafin që do të bëj ministrë dhe Blushi është rrej. Ka ndodhur këto po, lëvizje? Pa mërësisht në kjo, Blushi ka qenë njëri që ka dashuru pushtetin, ka qenë do më dhe një lidhë me ta. Dhe nuk mund të them do të që është kjo politikante pasrë. Sa për të bërë këtë librën, fletë bukur, është elekuent. Do me thënë, nuk jam dakord me atë mendimin e ministrës Nikola, që thot që është më i papuni, më dembeli që unë kam njofë më jo produktivi, asë është të vërtet. Blushi në fushën e vetë, në kohë të shkuara, ka qenë shumë produktiv. Do në fushën e gazetarisë, ka qenë një nga gazetarë që do mbahet më në Shqipëri. Edhe se ku më punoj më fare gazetarë. Ka dhënë kontribut, besoj. Të shquar. Do me thënë, dhe si kryeredaktori kohës, koha jonë, do ka qenë koha ka qenë nivellet e veta nga më të mirat në kohën kur ka qenë Blushi kryeredaktor. On ka punu fort dhe ka shkryt fort, ka qenë do në pytja e famshme për firma për piramidale e Berisës që ka bërë Blushi. Do në ka meritet e veta, por pëstaj pushtetit të josh, futja në pushtet, do në gazetarët që kalojnë në pushtet nuk janë më e pa me fret pezën të fundit se së ndodhin. Pushteti është i keq ti kur ti josh. Keq, do në ke pasu, kemi Merion Velin, që është bërë kryetari Bashkisë Tiranës, që me aspirata shumë të mëdhaja, por ka qenë dikur i lëvizjes mjaft, nuk afrohen, është tjetra i Erioni i lëvizjes mjaft me Erionin me mëngë të përveshur, duke ndërtu Tiranën. Nuk është i njëjtë. Si është jeni rolin e Zotë Berisha këto kohë, dhe qanë? Berisha përpiqet të kryej përshtypjen një njeriu të tërhequr. Është në të vërtetë tërhequr? Unë mendoj, sepse nuk e njoh, nuk kam kontakte të afërta me Zotin Berisha. Po unë mendoj që për sa kohë Berisha të marrë frymë, do jetë frymë e rëndësishme në PD. Zor se mund bëhet ndonjë gjë pa Berisha. Në këtë kontekst e thoni që mund të ketë surprizë edhe me thënë edhe roli Berishës? Shiko, roli Berishës në momentin që Berisha vendosë që do bëjë një gjëtë, jeni sigur që ke përdoja bëjë të e gjëtë. Do me thënë, Berisha në një mënyrë ose një tjetër është... Do me thënë, Meta nuk është më kryetari LSI se me ndonë një këtë? De jure, po, de facto. Nuk të pyta, de jure, de facto, ta që e mendonti, dhe duke që Meta s'ka më lidhe me LSI-n? Për momentin jo, sepse është shumë aktiv, në fusha atë. Unë gjithmonë aji, që ka dhe njerë, LSI është një kryes e Metës, më. Në ka jetë në vetë aty, më ka është njeri që tregoj që ditë bëjë parti gjiganda. Mund të thushti që dhe LSI-a se merë konsiderat me edhe, jo, shmendojt të të ku. Po mund thushti që PD-ja se merë konsiderat Berishën? Edhe kur bëri listat? Po shiko dhe njerë, nuk e di farë që s'jam do në këpto kërë është një detaj. Që kërë bënë listat e pytën Berishën, po që po që se do të doj Berishat vënjë të marri, ku di unë, lymë në tutit, që themi në Tiranë për i bëllodata, mori ta bëjë deputet për dëse, mërë bënë deputet për dëse, nuk disu të dhe. Që kush i thot jo? Pra ju pëthoni që mund të këtë dorë dhe në njëmi në zonë i stofalë, jo, ti nuk dedukton do të mendime dhe tu e në të që i thash unë, jo. Unë thash nuk besoj që po të dojë lymë në tutit, të marri, të bëjë deputet Berisha, nuk besoj që ka njëri që e kundështon.
kaq tash. Ky që mendimi. Unë nuk thash që as ka hequr njëri, as ka vënë njëri. Thash po të doj, ka dash apo s'ka dash, nuk e di. Kthehemi tek pritshmëritë, domethënë po ti përkthej mandatin ashtu, prafërsisht. Unë vetëm që kam prafërsi është që nuk ka parti në Shqipëri që bën dot e vetë me pushtetin. Po lufton shumë Rama. Partia Socialiste sa më të madhe për sa. Do të shikoj edhe herë, kjo është bigjos. Kjo është bigjos. Bigjos unë di me lut. Jeni gazetari vjetër, do të thonë ja dakord, po domon këto zgjedhje nuk janë zgjedhje normale. Ta thash që në fillim, këto janë zgjedhje normale. Janë zgjedhje që një ditë prishëshin, të nesërmen nuk dinë që jo që në rregull. Do janë zgjedhje të vendosura me një marrëveshje. Janë zgjedhje të bërë pa fushat, janë zgjedhje të bërë pa deputet, janë zgjedhje të bërë. Do këto zgjedhje po bëhen siç duan dy veta. Ka vendosur dy veta që do bëhet çu ata bëjnë çu. Ke pa një pankartë? Një deputet që thotë unë do ju bëj këtë gjë? Hë? Ke pa një parti, kush është motoja e partive? Fatikisht e kam. Nëse unë çse përsaktuar edhe me rregullat që kam miratuar, që nuk do ketë shumë. Çdo ket moto. O, më fal, çfarë fiton PS-ja? Pse? Çfarë do na, çfarë do na sjelli PS-ja në nëse fiton nesër? Unë që ti unë të jap votën PS-s. Çfarë do më sjell? Stil. Në qofë se fiton PD-ja, që do në sjeli këtë e njërë në PD-ja? Ato lave që thunë më shumë rrugë do ullë kaq përqind këtë, kaq përqind të. Po në ja, ato janë lave elektorale. Sepse po të ullën gjithë ato aq përqind sa thonë, buzisht e me që do makë? Sepse ti ullë të ullë të ullë të ullë të po ku do ju? A do fusim dhe se do morim koncesionit. Ku do morim koncesionit? Berisha, kur erdhin pushtet, anulloj një koncesion, një kontrat. Atë trenit elektrik. 110 milion euro me General Electric. Pati kosto, fatikisht. Pagum 20 milion euro gjobë. Ku do i gjengë? Se këta thonë që ne do i morim, se do i presim koncesionarve ato koncesionet që kanë. Po, pa e ditë që janë kontratat koncesionarve, pa prishin një. Do të duhe dhe lek tjere për të pagu ato, mirë që s'gje jo, po do pagu të ato, ku do i gjesh lek? Në e kuptoni ju që ne bëjmë fushatë elektorale pa pasur ekonomistë të mirë fillë që të flasim për ta? Po thosht e kuj i Merkel i cendë gjohë atje. Të do bëtë këshu, do bëtë këshu, do bëtë këshu, se për edhe Gjermania ka këtë po. Edhe Gjermania ka dhe projekti Gjermanisë e kam bërë, po do në Shqipëria ka ca ekonomistë mirë. Ka të qatë që janë vërtet mirë. Ku janë? Duhet ishtë në përfshirë në për... Po, në për program, duhet, ata duhet të shjeronin programën. Listët e partive? Po, fajnë. A i kuptojnë që ne jemi në i fushat elektorale, e zikë i smerët veshën. Së di njëri një gjëtë sakë të rejtë që ko, kjo këtu, kur të vinë në esë, unë do kemë këtë gjë. Rama thotë da bëjë unë, po për qarë? I boni ato që tha? Lëdiçani, kështë qifë një kryeministër pas 25 vjeçorin? Unë nuk besoj që dhe jam. Kjo është sigur. Po se kur dhe jetë kryeministër, më duke të pak nga truar. Do në thasë dhe jetë ka... Unë mund të shofë kryeministër Shqipëri, zdo njeri. Mund të shofë Ramën kryeministër, mund të shofë Bashën kryeministër, mund të shofë Metën kryeministër, pse jo, mund të shofë edhe Berishën kryeministër. Edhe Metën, do më thënë e... Po, edhe Metën shofë kryeministër. Po. Edhe Berisha mund të shofë kryeministër. Mund të kemi një ngërç presidencial ashtu siç kërcënoi Meta pak ditë më parë, domethënë që nëse do vitet vetëm një votë vetme, nuk do dekretohet qeveria. Shiko, Meta tha një gjë, shprehu një mendim të vetë. Taulant Balla i kërkoj nga mrabe që t'i këthete votet që i ka dhenë PS-ja. Kjo është një paralemrim tjetër që i bëhet. Që të mënë ti qonë një mesaj, ata t'ja bëjmë përgjigje për mesajin tënë. Të mënë, Meta është personaj që i ka bërë gjëra që ka thënë. Mund të mos t'a dekretoj, vërtet. Dhe në qofë se të ketë vjetet votet, të siguroj që nuk e dekreton. Po puna është që... Prodhoj një krizë, se jo e me zonisë. Po më e madhe akoma.
E kuptosh, duhet të mblidhen të heqin presidentin pasaj. E kupton se çfarë krizë shkakton kjo nga mbrapa? Megjithatë, shiko, këto janë të gjitha deklarata parazgjedhore. Ka një deklarata që kanë brenda emocionin, kanë brenda pasigurinë, kanë brenda sigurinë e madhe, kanë brenda tendencën, i kanë brenda pak nga të gjitha. Por ajo që unë nuk uroj në asnjë mënyrë, por që për fat të keq është duke u zhvilluar, është acarimi i tonave. Acarimi tonë, sepse acarimi tonë kryetarë qënë për përleshje të pjesëve poshtë, të militantëve poshtë. Do në kuptoh fakti sot që mua më ka të rëndit, dy vetat një të familje, një bofë, rafin një një tjetërin, se ti e më pëso me lëqen, këtë cilë të se më këja mund me këti, ti e për atë gjeti. Mund të këtë përshkallëzim? Unë jam për atë gjeti. Shpresoj dhe uroj që jo, po në qofë se do përshkallëzohen tonët e kryetarë, këtë duhet kishë rënë dakord në marrëveshje, që mos bëhen këto gjëra. Vini në pankarta sa doni, këti pëllëciti dhe pankarta, si që vëdhe i hej, po tonet e ashpra, që ofenduse, sharse, dhe tila, këto të kishë hejë marrëveshje. Si e shifë një vizitë në Zotë Basha në Shuba, në më thëmë, pikërish në mes të fushat të zilë. Nuk votojnë Amerikanë, votojnë Shqiptarët, të hijin mërmendin nga këtë, që është kjo kompleks Amerikanë që kemi në... Vajti erdi Merkeli, vajti ke Merkeli, që i tha Merkeli, me qile piu qajnë, me qile piu kafen, po Trumpi me qile të dakoj, qile dhe, që këto janë gjona kote, në këtu të votojnë Shqiptarët, më fa, nuk voto asë Trumpi, asë Trumpi kishtë hapë në votë dhe vetë. Do në kupto, një vlerësim është për një politikan që shkonë në Amerikë, që thrasin, po në Amerikë nuk thrasin vetëm për tonë që jam më i mirë. Thrasin dhe përdonë këshilë se që duhet bosh. Cile mund tjetë më e mundshme? E, pëta që do në unë të bëjmë dhe më në Trumpit? Më duke të vështirë shumë të ty. Zoti Çane, si gjithmonë ishte kënaqësi që kisha sot në emisionin Këllështrim. Kënaqësia që dhe imja, shpresojmë që kontribuam, unë kam dëgjuar një fjalë shumë të bukur, thonë që e ka thënë Shefjet Peçi, nuk e di, që thonë që kur e pyeti Mao Zedong që mendim kishte për revolucionin kulturor kinez, Shefjet pasi u menoj që i këtha që të këthjelohet do të rubullu. Edhe unë përshpresoj që tjetë e vërtet për situatën që përjetojmë në që këtë rubullim që përjetojmë është për të këthjelohet nga mrapë. Edhe një falemderit, Zoti Çane. Falemderit dhe ju. Të ndërruar të rishikues, ky ishte Këndvështrim për sot, ishim me gazetarin e njohur Artur Çani, së bashku, dhe më thonë, morëm analizën e atmosferës zgjedhore. Unë le të takim sërish në misionin e ardhshëm, bashk, natë në mirë.